të marr vlera të shyese të çdo produkti, ne fillimisht duhet ta njohim mirë atë, por mbi të gjitha duhet njohim edhe trupin se si funksionon. Të gjitha këto do t'i shpjegojmë në këtë pjesë të emisionit ku do të ndalemi kryesisht tek frutat e freskët, të thata dhe të thara. Vazhdojmë të mbetemi me naturopatin studio me Arben Gjonin, i cili sot, si ashtu si kundër të pjesën e parë, do të na flasë për mënyrat se si do t'i përftojmë ne më mirë këto veti. Pra si është më mirë që t'i konsumojmë ne frutat? Në formën e tyre natyrale, të shtrydhura, të bëra smoothie, një nga një na i shpjegon të gjitha format e dhura. Okej, në radhë të parë duhet të dim që frutat ndahen në tre kategori. Frutat me tul, frutat me lëng dhe frutat e thata. Po t'i ndajmë këtu tani, frutat me tul janë bananja, molla, mango, darda, darda, po të kishim pjeshkën, është ftoj. Me tul ftoj, ja? Këto janë me tul. Me tul të vështira, ma. Mund të fusim pjeshkën, mund të fusim kumullën, mund të fusim qershin, luleshtrydhen, të gjitha ato frutat të cilat kanë masën e butë që quhet tul. Këto fruta... Dhe bërtham më të vogël, ose s'kanë bërtham fare? S'kanë si fare, mjafton të kenë tul dhe quhen fruta me tul. Po avokado për shumë ka tul? Avokado është frut për... ka tul, mund të futet tek frutat me tul, për është frut proteinik. Ka proteina, pra ndaj kemi lënë pak veç. E së qarojnë pak më nga klasë vetë me këtë. Është i vetëmi frut që ka proteina. Edhe ara, po ara ka shumë pak, ndërsa avokado është i vetëmi frut që ka shumë proteina. Mirë, ndam kategorinë e parë frutat me tul. A njëta ndërko nuk ka se si të bëjnë ndryshe, do t'i sistemojnë një pjatë. Okej. Nuk e lë sensi estetikës që t'i lërë në tavolinë ashtë. Vazhdojmë me kategorinë e dytë që janë... Prit njërë, sjarojmë të parë. Okej, dakor. Atere, frutat me tul është mirë që t'konsumojnë para dite. Sepse kanë shumë energji dhe... gjë e cila na duhet për të përballuar pjesën e parë të ditës. Pra, mbasi kemi ngrënë mëngjesin, nuk hajnë për mëngjes, hajnë për mëngjes vetëm në rastet kur neve nuk kemi uri. Tanis, ju si naturopat, çfarë sugjeroni të hanë për mëngjes? Sugjerimi, qoftë nga mua, qoftë nga dietologët, nuk duhet të jetë se çfarë duhet hani ju në mëngjes. Atë e përcakton stomaku juaj. Trupi. Do me thonë, trupi. Në qofë se stomako juaj ka uri, do me thonë, ju ndjeni, qënë në mëngjes dhe keni uri shumë të madhe, nuk mund të hani fruta. Do të që s'keni ngrën dark për shumë dhe para. Në varet. Nuk mund të hani fruta, duhet hani proteina. Dhe në këtë rast, unë du t'i thoja të hanit një avokado. Në qofë se keni uri, por në qofë se nuk keni uri, mund të hani edhe fruta, ose mund të hani një fat book me reqel, me mjalt, me qik gjalp. Pra, është stomaku e që përcakton se qëfar do hamne në mëgjes. Pra, bën gabim stomaku im që më ka përcaktuar më ta një banane në mëgjes, një këtë shumë është. Do më thë, unë e preferoj shumë që banane të konsumoj në mëgjes, po edhe këshumë me zvakte që le temi kërë më mërë uri. Ok, kur qoni në mëgjes, keni uri? Kam, unë, kam aq shumë uri vetëm se nuk ha do të mishë. Unë do të sugjeroja proteinat. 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 Jo, edhe qumshi ka proteina, por më shumë do të qoja tek avokado. Po të këto muslit të përzirejt e këtë shërë, do të ishte... Atere, po të dalim aty, unë do të thoja që asnjë shqiptar nuk duhet të konsumoj të shërë. Të shëra është ushqim për kuajt, për lopët, për baktit, nuk është ushqim për njerëzit. Aparati ynë tretës nuk e tret të shërën. Ndërsa, kuajt dhe lopët e tresin sepse kanë aparat tjetër tretës. Edhe nëse e zjejmë pak, e? Leta zjejmë, bëjt qëfar të duash, stomaku nuk e tret, bakterjet në zorë nuk e tresin, për kundazi, shumë njerëz e përdorin të shërën edhe për dal jashtë më shpejt, nga që organizmi mundohet të nëzirë sa më shpejt jashtë. Kjo që unë nuk do t'i sugjeroja drithrat në përgjithsi të mos i konsumojmë. Duhet të përpunohen dhe se si përpunohen ato, do t'a shofim një her tjetër, duhet të mbijin pak dhe pastaj të konsumohen. Ndërsa në formën ashtu si që janë, nuk duhet të konsumohen. Mbetemi tek frutat, dhe më dhe mos kalim tek pjesa tjetër se qëfar duhet të hama për e për mëgjes. Pra, banane nuk u le të themi sugjeron dhe për mëgjes, asë... Jo, nuk fa si nuk e sugjeroj. E sugjeroj për pjesën e dytë të ditës, jo për pjesën e parë sa për qohësh. Dhe më thënë, qofë se qohësh në mëgjes dhe ke uri, do të hash proteina. Në qofë se nuk ke uri, mund të hash bukë, rëqel, mjaltë, mormalatë, gjërat të tjera. Edhe këtu pasaj ka një diferenci. Qofë se jeni shumë i shëndosh, nuk do hani mbëlsira dhe karbohidrate në mëgjes, sepse rritin
ndërsa në pjesën e dytë të ditës mund të konsumoni frutat me tul. Edhe si mes vakti që mund të jenë gjatë paradites deri në ç'orë duhet të ham këto lloj fruta? Vetëm paradite dhe paradite, në mëngjes. Paradite, nëse mëngjesin e ham brenda orës 8, atëherë ato mund t'i ham rreth orës 10 deri gjysmë 11. Mirë. Që janë frutat me tul, në këtë rast kemi bananën, mollën, dardhën, ftojin, pjeshkën, thatë ju pak më përpara, që është një tjetër. Pjeshka, kumulla, qershia, çfarë, sipas tinve, frutat që kanë tul mund të konsumohen, duhet të konsumohen paradite. Okej. Okay. Kalojmë në sektorin tjetër të frutave. Tani kemi fruta të tjera. A, kemi edhe diçka tjetër. Po. Frutat vetë në vetvete kanë tre faza. Kan fazën jeshile, fazën e pjekjes dhe fazën e shpërbërjes. Mbi pjekjes, domethënë gati me kalë. Mbi pjekjes. Çfarë dallojnë në këto tre faza? Po të marrim këtë ananasin për shembull, në këtë fazë ky nuk hahet. Ashtu? Ja. Është i pangrënshëm. Ju po ta prisni, ta provoni, nuk hahet. Do thoni sa më ke dhënë këtë ananas. Ndërsa në këtë fazën tjetër, që është i kaft, ky mund të hahet. E bile se duhet të zbutet edhe një çik më shumë. Të jetë shumë i pjekur dhe pastaj duhet konsumuar. Pra duhet bëjmë kujdes kur e zgjedhim që të zgjedhim atë me ngjyrë kafe. Po. Duke qenë se ajo jeshile edhe mund të na gënjejë, mund të na bëjë shumë. Por që mund të qëndroj 2-3 ditë në shtëpi që të marr atë pjekje natyrale tek tani te fjala natyrale në të cilën vendosim ne frutat, sepse në ndodh shpesh edhe me avokadon për shembull, mund të marrim një të butë dhe marrim disa të tjera pak më të forta dhe i lëm mënjan, japim këto këshilla, i lëm mënjan që të kenë atë pjekjen e vet dhe më pas të bëhen gati për tu ngrënë. Okej, por ajo nuk është një pjekje natyrale. Nuk është një pjekje natyrale. Ajo është një dekompozim i frutës. Ah, okay. Pjekja natyrale. Duhet ta marrim frutën të freskët dhe ashtu ta hapim. Po prapë. Edhe tek shitësi problem është, edhe nëse blem tek shitësi na duket e pjekur, ajo mund të jetë dekompozuar gjatë kohës, kështu që vetëm po ta kusim nga pema. Atëre, po ta lëm këtë për një javë, 10 ditë, 15 ditë, do bëhet si kjo. Por kjo nuk është pjekur në pemë. Ka ardhur në këtë formë duke qëndruar, duke u dekompozuar. Dhe e keqja e të gjitha frutave që ne konsumojmë është sepse tregu është i tillë që duhet i marrë jeshile dhe duhet piqen rrugës. Të mendosh për shembull që ananasi vjen nga shumë larg, imagjino se mbetet freskia. Edhe çfarë ndodh në këtë rast? Në këtë rast frutat nuk e kanë masën e tyre të vlerave ushqimore. Sepse kjo duhet arrij zverdhjen në frut, në pem. Kur të arrij zverdhjen në pem, të jetë në pjesën tjetër gati në të kaft, atëherë duhet marrë nga pema dhe duhet çuar te konsumatori. Por në këtë rast tregtia nuk i ka kohën e duhur ta marrë, ta sjellë, ta nxjerrë, ta marrë. Edhe mund të kalbet gjatë rrugës, kjo që nuk arrin të organizmit nëse ne. Nëse neve ham këtë për shembull, kjo është acidifikuar. Kjo të acidifikon trupin. Ndërsa kjo të ndihmon në tretjen e ushqimit. Pra ajo bën efekt, ajo. Kurse po të kishim një tjetër. Po të ishte edhe më e pjekur, çfarë ndodh? Akoma më mirë është. Akoma më mirë. Ka atëherë çfarë ka? Ktu ka acid. Ndërsa tek ajo tjetra që nuk është këtu, që duhet jetë e verdhë, ka fruktoz, është shumë e ëmbël. Dhe bën mirë për ata që merren në palestër. Ndërsa në pjesën e tretë kjo këtu, që është shumë e pjekur, ka enzime dhe bën mirë për ata që janë të shëndosh dhe duan të dobësohen. Të dobësohen dhe e përdorin si dietë. Pra, i njëti frut mund të përdoret për në faza të ndryshme për probleme të ndryshme. Me që e prekë këtë temë, i rikthehemi edhe një herë bananës, ato bananët që janë me pika kështu kur mbi piqen. Janë shumë mira. Janë shumë të mira. Po. Ato janë atëherë të gjitha frutat duhen ngrënë në momentin kur janë shumë të pjekura. Kur janë të papjekura, do të thoja të mos i merrni. Keni parë që sa dalin kumbllat, vijnë aty jeshile të farta, duhet t'i lënë në pemë derisa të piqen, jo të na sjellin ashtu sepse ka më pak se gjysmën e vlerave që duhet të ketë një frut. E po, ata gjithmonë tregtarët abuzojnë me këtë pjesën apo edhe shitësit, ata që kanë i kultivojnë, i nxjerrin sa më shpejt në treg që të kapin kohën, të rrisin çmimin. Është një lloj zinxhiri abuziv për të vërtetën kjo puna e frutave në Shqipëri, sidomos kur janë brenda tregut shqiptar. Kjo me frutat e tjera që ju keni vendosur është limoni, kiwi, portokalli. Atëherë fillojmë. Shega. Po, tham që frutat ndahen, fruta me tul dhe fruta me lëng. Frutat me lëng kemi shegën, portokallin, limonin, kivin, ananasin, këto janë të gjitha fruta me lëng. Me lëng, që mund t'i marrim edhe në formën e lëngut i bie. E flasim mirë si frut. Okej, okay, në rregull. Është më mirë të konsumohen në pjesën e dytë të ditës, në orën 4, 5, 6. Këtu un kam një, duhet t'ju them njerëzve që këtu në Shqipëri dreka nuk është drek në orën 12, por është drek në orën 5. Në orën 2. Në orën 5 nuk quhet drek, quhet dopo pomeriggio. Dhe darka është pak më mbrapa në orën 7. Prandaj kur themi drek do të jetë ora 12 deri në 1:30.
Dhe në shumë shtete të botës, sidomos në Itali, në orën 2000 deri në 1 nuk gjen asnjëri në punë, por i ketë gjithë në restorante ose në shtëpi duke ngrënë bukë, duke ngrënë ushqim, jo bukë. Prandaj neve kemi një sfazim të orëve, e cila na ngatron edhe me vet organizmin ton. Rrim gjithë ditën pa ngrënë deri në 4. Është mësuar organizmi vallë me këtë regjim? Edhe po të mësohet organizmi, ne kemi disa instinkte tona të lindurat. Për shembull, ne në orën 12 deri në 1 prodhojmë më shumë acid klorhidrik sesa gjatë gjithë ditës. Prandaj do ishte mirë të arrim drekën në këtë orar. Në darkë prodhojmë shumë pak. Meqense në darkë prodhojmë shumë pak, nuk mund të ham proteina, sepse nuk i tresi mirë. Mund t'i ham në drekë. Ne përfundimisht i bëkemi çdo gjë mbrapsht njerëzve. Ne i shqipsuar ta pinim lëngun e portokallit pa hapur syt. Në mëngjes edhe mendojmë. Edhe mendojmë se po kemi bërë, domethënë, ti pa lëngun e portokallit. Në qoftë se pinë. Është dhe e lodhshme, e kupton, ndërkohë që mund marrim thjesht një banane. Edhe në qoftë se pinë lëng portokalli në mëngjes sapo je zgjuar dhe ke uri, mund të të djegë stomaku, mund të shkaktoj gastrit nëse bën ditë për ditë. Ulçera më vonë. E ulçer jo, po, deri te gastriti një skuqje të lehtë të stomakut mund ta japin nëse ke uri, sepse kur ke uri do thotë që ke acid në stomak. Dhe kur ke acid në stomak nuk mund të hedhësh një lëng tjetër që fermentohet shumë shpejt pastaj. Duhet marrim diçka të thatë ose bukë të thekur ose një protein. Mund të marrësh një fetë prosciutto, mund të marrësh ato filet të pulës skuqur me pak gjalë. Nëse ke shumë uri, nëse ke pak uri do shkosh tek avokado. Vazhdoj me frutat me lëng. Pra, frutat me lëng është mirë që të konsumohen në pjesën e dytë të ditës, nga ora 3, 4, 5, sepse në atë moment ne kemi shumë nevojë për lëngje. Nëse drekën e kemi ngrënë në 12:00. Nëse e kemi ngrënë në 5, spostohen të gjitha oraret dhe nuk vlen më këto rregulla. Frutat me lëng si duhet të konsumohen? Më e mira është që të gjitha të konsumohen në gojë, sepse goja nuk është thjesht një zgavër po e quajmë ose hapësirë ku ne hapim dhe fusim brenda çdo gjë. Goja është një laborator në të cilën gjendet gjendrat e brystymës dhe jo vetëm është një laborator që na jep informacion biokimik të asaj se çfarë ne po ham. Pra në momentin që ne ham një ushqim, të gjithë ajo shija që ndjejmë shkon në sistemin nervor dhe memorizohet që ky lloj ushqimi është i athët, ky tjetri është i ëmbël, ky ka proteina. Klasifikohen shijat dhe memorizohen në sistemin nervor. Në momentin që ne ham një ushqim, për shembull, ham proteina, mishin. Menjëherë sistemi nervor stimulon stomakun që të prodhojë acid klorhidrik, sepse mishi, domethënë proteinat, treten me acid klorhidrik. Por nëse ne do ham makarona ose do ham një karbohidrat tjetër siç janë të frutat, atëherë nuk prodhohet acid klorhidrik fare, sepse karbohidratet nuk treten në stomak, por treten në gojë dhe në duoden. Interesante këtë. Prandaj ne, nëse do ham këto frutat, është mirë që ti marrim në gojë, ti shtrydhim mirë, sepse po çojmë informacion stomakut që po vinë karbohidrate dhe ai nuk prodhon acid klorhidrik. Edhe ai përgatitet. Prandaj në makarona duhet i përtypi mirë, bukën duhet të përtypi mirë, që bravo. ti shpërbëjmë ato karbohidrate. Bravo. Përveç kësaj, kur ne mbajmë një frut në gojë, fillon tretja, 50-60% e tretjes bëhet në gojë, nuk bëhet në duden. As në stomak. Në stomak bëhet vetëm 5% e tretjes së frutave. Është shumë pak, ndërsa gjithë pjesa tjetër bëhet në gojë. Prandaj, nëse ne do marrim një nga këto pijet, që janë fruta, lëngje frutash, dhe ta pim, ta çojmë drejt për drejt në stomak, stomaku nuk është i përgatitur se çfarë ushqimi i erdhi, nuk e di, nuk ka marrë informacionin se çfarë ne morëm. Realisht. Prandaj do filloj dhe do ta marri informacionin vet. Por kjo do doin çik kohë, fillojnë çik problemet e stomakut. Prandaj unë do këshilloja që frutat të haqin ashtu siç janë. Në rastet që do t'i pim lëngje, se do pim edhe lëngje, është mirë që t'i mbajmë pak në gojë. Bëjmë një kompromis midis atyre që i shtrydhin dhe i duan lëng edhe atyre që duan janë. Pra mund t'i mbajmë. Për sa i përket fëmijëve? Mund ta mbajmë një çik në gojë dhe pastaj ta përtypim. Për sa i përket fëmijëve, se zakonisht ja japim të shtrydhura në formë smoothie, në formën e puresë, mund të përdoret shumë mirë. Mund të përdoret se fëmijëve, sidomos të vegjël, nuk mund t'i japësh që ta përtypin, ta hanë. Por sa më trashë jetë lëngu, aq më mirë është. Aq më mirë. Dhe sa më i hollë, sa më i ujshëm, këto që janë në formën e lëngjeve të ujit, mund të pijen sepse kanë shumë pak
shumë pak karbohidrate dhe shumë mas ujore, kanë shumë ujë. Këto edhe mund të pijen, ndërsa ato që kanë, si që është banania, është mirë që të bëhet sa me trash, jo të hollohet me ujë ose me gjithë tjetër. Pra filozofia është e thjesht, ne duhet të përtypemi që stomaku jonë të bëhet gati për procesin e tretjes. Normal. Po në rastin se ne nuk e shtrydhim frutin, po e grim, pra kalojmë pak të kjesa e smoothit. A është e njëta, a bën ndryshime së lëngut edhe smoothit? Atëre, në rast të parë, kur neve bëjmë një centrifug, kur ne bëjmë një centrifug, ndryshojmë polaritetin e të gjithë lëngjeve. Dhe nuk është mirë që të ndryshoj polariteti. Është mirë, janë disa makina të tjera me ingranazhe të cilët e shtrydhin dhe nxjerrin edhe polpën edhe lëngun. Ndërsa kjo që bëjmë me centrifug, ndryshon polaritetin dhe është nuk bën ndonjë dëm të madh, por do ishte më mirë që të mos ndryshoj polariteti i lëngjeve. Mund të përdoret, nuk ka ndonjë gjë që, por e mira është sa më trash të jetë, aq më mirë është. Sa më trash të jetë që edhe ne të përtypim. Të vazhdosh përtypjen prapë në gojë të mos e ndërpresësh. Edhe një këshill të fundit, në fakt donim përpara ta mbyllim këtë pjesë të emisionit, si të veprojmë në shtëpi ne për të ruajtur frutat që të mos na kontaminohen, ajo që thatë ju pak më parë. Duhet t'i lëm frutat e tulta veç, këto me lëng veç, edhe ato të tjera të veç, frutat e thata, që nuk e folëm, do të thajmë 2 minuta për frutat e thata. Në darkë duhet konsumojmë frutat e thata, arra, bajame, lajthie, por ato më përpara duhet futen në ujë. Dhe me thënë ashtu si që janë, duhet futen në një... Të jeqim cipën në si përfajshë, pëse duhet futen në ujë? Atëherë, pëse duhet futen në ujë? Ato duhet futen në ujë, sepse duke qëndruar për 10 orë ose 12 orë në ujë, bëjmë dhe fillojnë reakcionet brënda farës. Dhe kur ne ham një grush me farat të futura në ujë 5-6 orë ose 10 orë më përpara, ka shumë më tepër proteina, ka shumë më tepër vlera. I vlerat janë të jashtëzakonshme nëse i fusim në ujë. Nëse i ham kështu të thata, kemi marrë 10% vlerave. Interesant. Si sasi, janë mjaftueshme ato për një vakë? Këto janë të mjaftueshme, për në darkë janë tepër këto, nuk? Janë cik tepër, mund të hanit vetëm njërën për tyre, jo të treja. Por nëse po fillohet me ato spushat? Të kombinuar atë treja një grusht, po, po sepse ato po të futen ujë, bymen, bërën shumë të mdhaja dhe ngopë shumë shpejt vetëm me një sasi të tyre. Në ke knaqër sot me gjithë të informacione. Shpresojm të të kemi sërish në studio për të folur për këto tema që janë vërtet shumë të veçanta, apo jo, Flore? Pa tjetër, pa tjetër. Dhe mirë është të flasësh, po të flasësh edhe mënyrën se si lidhen me mjekësinë, se gjithë mund të flasësh për vlerat e lëngut dhe për vlerat e frutave. Kështu që ne të falenderojmë shumë që ishe me ne. Falenderoj edhe ju. Ndjekim reklamat e vijojmë sërish me emisionin në shtëpinë tonë. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.